Libër e kështu me radhë. Kjo është sadaka më e mirë, domethënë, që njeriu lën mas veti. Se duhet me shiku njeriu sadaka afat gjate, jo afat shkurte. Ti jep 10 real sadikit, Pakistanit, ti pastruesit. Ki merr ato 10 real, 2 euro, 3 euro, 5 euro, i han edhe kalon. Po kjo jetë që më 10 euro e blen këtë musaf, edhe jetë ndoshta me muj, me vite. Edhe çdo kush që e lexon, aju nëse shefnën, nëse neve na zë ditën e xhumo, po xhumo kena me fal Mekë. Keni me pa edhe në Mekë, edhe në Medinë. Ditën e xhumo asnjë mushaf nuk jetë ke xhamati çka janë e lexojnë suratul Kehf. Son sunet me lexu suratul Kehf, se bëhet të dritë, thotë pejgamberi se kush e lexon suratul Kehf, ditën e xhumo bëhet të dritë. Natën e çellë javën ose mes tokës dhe qiellit. Edhe i shef këtë musliman i marrin edhe këto musafa, i lexojnë, e çdo shkron që e lexon shkon se vape edhe ty. E tash mundesh me bën jetë për veti, mundesh me bën jetë për non, për bab, për ata të vdekur që kanë shkuar. Shembull i le, po flas. Si shembull, i merr 2 musafa i le këtu, 2 musafa në çabë. Ose ki më shumë, 5 musafa i le këtu, 5 në çabë, edhe ju shkojnë se vape atina prap çka e bën jetë.